Propozimi disa shteteve të bashkimit e Europian për të ndaluar vizat turistike për qytetarat rusë për shkak të luftës në Ukrajin, duket se po përbalet me pengesat të më mëdha. Në prak të takimit të ministrave të jashtëm të bëhes në prak lidhur me qështjen, Franca dhe Gjermania lëshuan një deklarat të përbashkët, ku theksuan se kufizimi i vizave për rusët do tishtë mas kundur produktive, te kësa bëhe potenton të fitoj zemra dhe mendit e qytetarve të këti vendi, që nuk e mbështesin agresionin e pa provokuar të Moskës nda Ukrajinës. Ne duhet të mendojmë për mënyrat të menqura për të përdorur këtë lev të rëndësishme, që është lëshimi vizave. Dërsa kufizojmë kontaktet me përfejsuesit e regjimit, ne duhet të luftojmë në mënyrë strategike për të fituar zemrat dhe mendjet e populatës ruse, të pakten të atyre segmenteve që nuk janë shkëputur krejtësisht nga përëndimi. Franca dhe Gjermania sugjerojnë se bloku duhet të vazhdoj të ofroj vize për studentet, artistet, shkencëtarët dhe profesionistët të tjerë kytë që duan të hyrë në bëhe. Shtetet që ndajnë kufirin me Rusin ato të Baltikut, Polonia dhe Finlanda, janë një smëtare të ide së kufizimeve sa i përket lëshimi të vizave turistike për Rusët, Arestimi spionve të dyshua rusë të kësa përpi që shin të hyni në uzinë në ushtarake të Gramshit, bëri që thirja e presidentit Ukrajinas për të ndaluar vizat për qytetarët rusë në Europë të trajtoj më me urgjensë por për vendosin e një sankcionit të tjilë duhet një vendim unanimi 27 shteteve antare. Një marvesh e fiti 2007 ka mundësuar letësimin e kushteve për marjen e vizave turistike nga rusët, por ajo është pezulluar pjesrish në fund të shkurtit, duke i pamundësuar ullëtimi në blok personave të afert me presidentin Vladimir Putin.